Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, paqja e Allahut dhe bekimet e Tij qofshin i profetin ton Muhammedin alayhis salam. Veçoritë e muajit Dhulkade. Allahu i lartësuar i ka vlerësuar disa muaj mbi disa të tjerë, prej atyre muajve që Allahu i Madhëruar i ka dhënë një vlerë të madhe, më shumë se muajt e tjerë është muaji Dhulkade, i cili është muaji 11 prej muajve të vitit të emigrimit dhe është quajtur me këtë emër sepse arabët uleshin, ndaleshin nga udhtimi si madhërim për të muaj dhe si përgatitje për haxhin në muajin Dhul Hijhe, i cili është muaj i cili vijon pas muajit Dhul Kad. Për veçorive këtë ti muaj është se ai është muaji i parë i, par, i muajve të shenjtë. Arabët e konsideronin si të shenjtë këtë muaj për të siguruar njerëzit në rrugën e tyre për në haqë. Kur erdi islami, eri forsoj shenjtërin e këti muaj dhe ndalesën e luftimit në të. Gjithashtu, ka ndaluar rëptësisht padrecin në këtë muaj për të ruaj të shenjtërin dhe pozitën e ti dhe për të theksuar se gjunahe në këtë muaj janë shumë të rëzikshme edhe pse padrecia është ndaluar në gjdo muaj. Gjithashtu, preveqërive këti muaj është se në këtë muaj mundesh të bësh qëllimin për hax. Për veçorive të tij gjithashtu, se profeti lavdërim dhe paqja e Allahut qofsh mbi të, ka bërë katër umre në këtë muaj. Enesi Allahu qofsh me naçëm atë, transmeton se profeti lavdërim dhe paqja e Allahut qofsh mbi të, ka bërë katër umra. Të gjitha i bëri në muajin Dhulkad, përveç umres që e bëri bashkë me Haxhin. Ne uji Allahu me shrof thotë Profeti lavdërimet dhe paqja e Allahut qofshë mbi të, i ka bërë këto umre në Dhulkade, për vlerën që ka ky muaj dhe për të kundërshtuar zakonin që kishin idhujtarë në këtë muaj, sepse ata, idhujtarët, e konsideronin umrën në muaj të shenjtë prej gjunaheve më të mëdha.